ka ndodhur një kidnapim klasik nga forcat sërbe. Policët tonë janë policë patrulluës, ata janë paqëruajtës, ata janë familjarë, janë prindër, pra sot në mesdit, në thellësi të territorit të Republikës së Kosovës, në zonën kufitare të veri të vendit, dyshohet se njësitët speciale të Sërbisë në formë të organizuar kanë kidnapuar tre zyrtar kufitar patrulluës. Pra dua ta theksoj se ka ndodhur një kidnapim klasik nga forcat sërbe. Policia Kosovës dëshiron të theksoj se njësia policore patrulluese e kufirit ka qenë me detyrë zyrtare në pikë statike në vendin e quajtur Tresave apo Bare, pra thellë brenda në territorin e Republikës së Kosovës. Të njëjtit kanë qenë duke kryer detyrat e tyre zyrtare që të parandalojnë kalimet ilegale, që të parandalojnë grupet kriminale të shfrytëzojnë rrugët ilegale në atë pjesë, që të parandalojnë grupet kriminale të kontrabandojnë dhe të shtyjnë malla të ndryshme në Kosovë, përfshirë edhe dyshimet për armatim në atë pjesë. Besoj se këtu mund të na shfaqen edhe hartën se ku ka qenë njësia policore statike në atë pikë, në një lokacion të cilën e mbulon pothuajse për afërsisht 2 vite. Fillimisht, njësiti policor në përbërje për 3 zyrtarëve kufitar kanë parë se në afërsi në atë lokacion kanë lëvizur apo qarkulluar persona të dyshuar, të maskuar dhe të armatosur, e që dyshohet kanë qenë forcat e njësiteve speciale, Sërbisë. Dhe me njëherë, njësit policore me njësit tjera kanë shkuar në asistencë në atë lokacion, ku me të arritur në atë lokacion kanë vrejtur vetëm automjetin zyrtar dhe jo edhe 3 zyrtarët policorë kufitarë. Policia Kosovës përveç dërgimit njësiteve në teren, ka njoftuar edhe gjithë mekanizmat vendor dhe ndërkombëtar, ka njoftuar edhe këforin në mënyrë që të bëhet presion që zyrtarët policor të kthehen sa më parë dhe të lirohen të kthehen në policinë e Kosovës. Policët tonë janë policë patrulluës. Ata janë paqëruajtës. Ata janë zyrtarë të cilët zbatojnë ligjin. Ata janë në shërbim të vendit dhe të gjithë qytetarëve pa dallim. Ata janë familjarë, janë prindër dhe presin që fëmijët e tyre të kthehen në shtëpitë e tyre. Një kidnapim i tillë nga forcat sërbe, të cilat dëshirojnë ta mbajnë të destabilizuar Kosovën e veçantë veriun e vendit, kishte ndodhur edhe në vitin 2011 ku ishin kidnapuar 2 zyrtarë policorë. Pra, kidnapime të tilla klasike forcat sërbe janë duke i përdorur në mënyrë që të mbrojnë kriminalet, të cilët janë të kërkuar nga policia e Kosovës, të cilët janë të përfshirë në vepra të ndryshme kriminale, të cilët kanë thyer rendin kushtetues të Republikës së Kosovës, të cilët kanë rrezikuar zyrtarët e njësiteve të këforit, por edhe zyrtarët të cilët janë në mbrojtje ndërkombëtare. E para du të them se ata janë zyrtar kufitar patrulluës dhe nuk janë zyrtar të njësiteve speciale. Pra është një deklarim i rrejshëm i palës sërbe. Sa i përket arritjes në vendin e ngjarjes, mund të them që njësit i cili ka qenë përbërje prej 3 zyrtarëve ka parë persona dyshuar në formën si që thashtë armatosur dhe të maskuar dhe menjëherë ka dhenë informacionet për njësit shtesë. Njësit të shtesë kanë shku menjëherë, sa më parë që kanë mund të arrinë në atë lokacion, sepse ju e dini që rrethonat në brezin kufitar e vështërsojnë paka shumë edhe levizjet e shpejta, mirë po kanë mbri në atë lokacion dhe kur kanë mbri aty kanë gjetë vetëm veturën zyrtare dhe jo zyrtarët policorë. Sa i përket çështjes se ata deklarojnë se janë në territorin e Sërbisë dhe kanë marrë persona, si që ata quajnë, kriminel dhe jo zyrtarë policorë, unë duhet që i siguroj se ata janë 3 zyrtarë policorë, të moshës së shtyrë,
rreth 50 vjeqar, apo edhe mbi 50 vjeqar, të cilet kanë shërby për vite me radhë në policinë e Kosovës, në shërbim të vendit, në shërbim të qytetarve. Dhe po them që ata kanë qenë pikërisht në një pik statike, duke parandaluar krimin, kontrabandën dhe futjen e gjërave ilegale në territorin e Kosovës, pra ata kanë parandalu një shfrytëzim të rrugëve që e ka pengu Serbinë, sepse ata dëshirojnë që përmes tyre rrugëve të realizojnë qëllimet e tyre dhe synimet e tyre që i kanë. Vendi i cili ka ndodhur është brenda në territorin e Republikës së Kosovës dhe ne pikërisht për të hetu, për të ekzaminu, kemi dërguar njësi tona, kemi njoftuar mekanizma ndërkombëtare përfshirë edhe KFOR-in, që është përgjegjës për zonën kufitare, që të jetë në atë pjesë dhe të kryejmë gjitha detyrat bashkërisht. Pra ne jemi të bindur që ata janë thellë brenda territorit të Republikës së Kosovës.